Këta janë nga Mirdita. Nga Mirdita. Sa fëmijë ishin? Ka 6 kalamaj. 6 fëmijë. Me kë jetonin këtu vetëm me djalin? Kjo Jo, ai ka Ka qenë qenë jashtë jashtë. shtetit, ai tash. Ai tani është kthyer, domethënë. Ai të shti i ti që ama. Si i ra pikën të në kokë. Aha. A në vdiq. Ai i bite herët gjatë prej plakës. Po ky po zotëria që humbi jetën sot, si ka qenë? Jo, mirë, mirë. Punonte këtu, Po, ka po, qenë me lop, me lop. Ju si i njihni si familje? Mirë. Jetonin vetëm të dy në banesë apo kishte edhe pjesëtarë të tjerë? Ka pas në çunin. Ka pas dhe fëmijë të tjerë. Jo, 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 ka qenë janë jashtë gjithë ata. Vetëm gjithë ky jashtë. me të birin që ka Eh. bërë vrasje. Ka qenë e plaka për plaka vdiq. Me kë kanë qenë sot në shtëpi ata? Po dim, ne s'kemi Valla, qenë s'kam shtëpi. se di, valla, Se kemi. më tre. Ne kemi qenë Po tre, po. për mysafir. Po kush e njoftoi për ngjarjen? Se dim Nuk e fare, di, jo, se më gruaja të rrejt. Ju e Nuk e di. njihshit Gruaja 25 kujt? vjeçare? E djalit Gruaja 25 atij që vjeçar. ka vdek. A, a ati Po, që i që ka biçar, është biçar e i çuni. Ne tash i erdhëm se ishin mysafir. vdekur.